să ești bărbân jazz. Drink homerena, yeah. Hantie e un china. Jum e șose, si djersite, yeah. Ma un vet, un vrija, yeah. Yeah. Lore veqe lupi punën e puna së dmë i këmu. Pra yeah. Malqojnë mjek rrëdhe pse mo. Lujma, lujma, penino. Lujma, lujma, penino. E ma i rajen anëso. E bukur je. E ma i rajen anëso. E bukur je. E ljala të karrush të zi. Je e ambën si qëshi. Të gjdo kush të gala gemi. E bukur je. E ljala të karrush të zi. Je e ambën si qëshi. Ti shto kusht në gala gimi e bukur je. Lujma, lujma, dorëno. Lujma, lujma, dorëno. E majra e nareso. E bukur je, e majra e naneso. E bukur je, e ljala të karrush të zi. Je e ambël si qëshi, ty gjdo kusht në gala gemi. E bukur je, e ljala të karrush të zi. Je e ambël si qëshi, ty gjdo kusht në gala gemi. E bukur je. Të nderuar të televizionit First Channel, mirë se erdhët në prall me të pan emisioni i dytë. Vitonia, një roma, Hermen. Mësusa, këtë gjiloni e di që Bitonin i thiri mësusa. Armendi rinë në Belgjik, edhe o është special sonte për prall me të pan. E falendojmë sonte, do të përkujdesesh për muzikë. E sonte edhe kemi thirë disa mësafir të gjilonit, do t'jenë disa mësafir interesant që i nxek këtë gjiloni, po pse mos me njoft edhe këtë Kosova. E sonte maspaj do t'a thirim një plak, unë e thiri plak kuler, se ka qef me najt me të i, ka qef me kalzu gjithë shka, ka qef me këqyrë televizion me folë shumë me moderator, po edhe di me kalzu ma bete të kafeve, ma bete tjetës, ma bete gjallnisë. Këtë gjiloni në gjësi aga qazë. Qazim Maloku, eftojmë skenë. Mirë se gjenë. Aja, që shia? Mirë, mirë, ju se gjenë. Ku përshkon? Ju, këtë dërë ju. Jo, unë komandaj që tu dhejtë kryet e misioni. I zëtë e shpishë këtoj në urujë që atë të të vullë. Që të agjoki që aty? Oshë të agjoki mëra, pa po kemi më shepë. A thoi në bolë të agjoki duhet. Faleminderit. Që shje? Mirë se ju gjenë të gjithë dhe zotë të bekoftë. Të gjithë dhe. Jini të mrekullueshëm. Për ata, ku i pëthu, publiku tu anë e kam jarë? Të gjithë dhe. Të gjithë dhe. Të gjithë dhe. Dhe ju edhe anë e. Të gjithë jemi në sejtë. Agen qazën gjojnë Gjilani e thashën fillim, si një njëri që shumë e respektojnë. 82 vjetë i ka. Për na thirë në televizion të na në misionin që kem me telefonata, edhe gjithmonë thirë i pari. Ashtërës. Nja, 2-3 herë ja kanë zonë lidhen të parin, se thirën shumë këtë emision, atë na t'je bo me tension në doket. Me tension, ka i tensionin 200. Se e pësu gjithmonë. Edhe preja saj ditë e tha, o amon, mo, mësma zini lidhen, ta shtonë presin,
E një dy javë na kilon pa telefonata kur ke shku ti ti për shef aty të shku në bajtën e Nanaile, tu knaq, e shikues të thon çka u bosa gathira agaçaz edhe na patë marrën çaf. A jo, jo, se kom marrën çaf se pak ne ta dini kimetin, ne ta ju e ta dim. Agaçaz. Do të fillojmë për rinis tonë. Se ekipaçi i Nia sodit po thonë s'po ka punë. Jina tu hek, jina tu urrit pa punë, në fukarallëk. Qështë e ki kalu rinin ti? E thonë drejten, unë rinin, mui me thonë se kom pas zero. Imi ko një ven shumë pasiv, kemi pas tok pak, edhe kemi pas qytetin largë, më dhvit largë, për i darës kemi pas. Po shka është me kje që pe ketve se unë lesh mui me thonë se ma tepër se liqim fshata në Serbi, tek tërsi për teleskotit e për të bëjnikit, s'ka ben që se kom shkel. Kom prashit, kom prejdur, kom kosit, kom kor, kom shka mashtir, kom baj dëhan, që kon e nëllu me rëpsisht. Kom pas rastit, besonja pa jo, une dathën kam qenë, 16 vjeqar. Kom ik me milicije, mas më bëzanë, kom fjenë borë. Purën e kom dashëm. Për shka është këtë, me keqa që nuk është lyhet për këtu ujtë kur njëherë, shkollën e këmë dashë shumë. Thanë bërtetën, klasën e dytë pilore, besoni apo nuk besoni, kemi pas një mësus, e kërë shumë jaftë. Kemi ditë një tenë zanë të jetë e gjithë jashtë rani shkollës, në kam mësue, kemi ditë me tritë pa njoftë në klasën e dytë pilore. Qështë tritë pa njoftë në? Trit pa njofta i kësip silan, a kështu qi katë pa njofta në? I kësip silan. Jo, atëre, për pas këtë qi ka vetë nësa qi në konë shkollë në një shumë bogla, se s'ke mund me pati të uja, s'ke kun, ashtu ka qena e kohë. Jo, jo, o konë, bile ato qi ka nësu, në konë e qështë një barë. A s'ka pas femna, hiqa ka pas femna? Ka pas femna, pa ato... U kënë konë si dreshni që su një shef. Ata kanë qitë, dukën e kujtojtë, kanë thonë të lika të një vaperë që me në lusin. Kështë që prapë, sila prapë në temë, klasën e dytë të kemi ditë ashtu, po jo të gjithë. Klasën e tretë, në fillim të klasës tretë, fillore në mënru mësusi erë një mësusi, emigrant i Shqipnis një nduj ne ka që i ke, 2 metra i malë. Edhe mas një jave e thire në kamenit, se asajo në jomënë, e këshim pa vendosë me qelë një mini gjimnazi të që në agoshtë, një fshatër në agoshtë. Një gjimnazi trafik. I vogël po. Edhe, shto që ishte e prante, e këshim vendosë, për të në shkollë, Mene që u disa shkajnë pak që kanë posë për përsi. Edhe ishte e prante edhe ka në kathirë qazimi Ibrahimi, natë botë që më thirë Ibrahimi, pas taj ma vone kemi ndru më bjamnin, e që të kujna kemi marë. Masë e martu, a? Jos, atje sa e mi konë, masë e martu, jo. Ta është se kur të martu në ndruën, po, mje. Jo, edhe përsirë qazimi Ibrahimi, u që vanë kom, përrisë kërqilë qënë, asan me nukë qënë. Tha, të hanën, tha, e meni ka një batani, përherë parë dhe fjallin batani, me një se shko me dëgjua, tha, shkoni në agosta qilit gjimnazi, në dëntët e pari mi kanë, në dy vjetë aty kemi përnu një, kemi fjetë një internati, e mi ishqy aty dhe ka qenë shumë bukur, vetëm shtunë me kemi shku shmi. Ma dy vjetë të thanë, ose me pagu, ose me dhëtuë. Asë një nësë kira mundësi. Me dhëtuë i shumë largë ishe betën në përmarin e përfirë, me pagu së kira me shka ndërprejba. Një vjetë, shok të misë, klasës ta me kanë shku një seminar në Prizren, kanë anë mësusa me ditarë ndorë me atë botë. Për një vjetë? Atë botë, po me qenë mësus, ka pas ma shumë autoritetë se më konë kryetari shtetit. Atë botë, tash jo. Unë e rektarë të një malazetë këmë shkuë. Mirujtë 7 primë lopë, 7 kërë lopë. Ato për 100 kg misër, apo kalamoqa, apo gjithë një me thonë me thjeshtë. 6 mujë këmë rëguë, po jo vetëm lëvë, po këmë përnuë shumë shka, gjithë shka. Shka ka, dhere sa këmë livruë, këmë bajt tuj, asaj zërë shqisë. A ka qësë, këtë që të fukarallëk, dhe të të qytë kanë zemra që se ki kuj shkollën? E, ato po dalë, krejtë këto e kësha gjujtë me një anë,
po të jetoj 100 vjet, dhe vdes, të lindi për sëri, kur më bjenë me në shkolla, që tu mu më mbrin, që tu më gjegë. A që këmë dorëse. Me gjithat, unë e këmë lezuë, e këmë shkruë, panë bërprej, këmë lezuë, mi me thonë qëllish, këmë lezuë mjaftë, edhe këmë shkruë, shkruë edhe, dy libra i këmë bëtu me, tretën i këmë një të metë, ka të të një të të pregatit. Po, që shkurt për thome e një dytë i pjallë, për krejt të bujte që ishin në të botë, i këmë thonë një 3-4 bagje, jenë pak bagje flasën shumë. Linda vrita përjetova, por i njën se shiova. Gjithë andej, vajta dhe treta, të vërtetën, kur se gjeta, vete pash me dysy, se kitë bodhë s'ka drejtësi, por si lisi rëme fleta, dominon e pa vërteta. Kjo, pak vargje, flasin shumë. Falë Zotit, dhe fmive të mi, jetoj si të të një. Po është e keqa, tjetër, që më smoko njeri ku, njeri knaqen, sho që jetën më ka shkua që 2-3 muaj. Zotit lashnash. Falim i lërës dhe ju ka është nërës. E tash këmë e paksin vetë mi. E, po tash, a me bo tash, se ka bo Zotit bërë e gru me dek për jo, dhe. Nuk ka, këkur Zotit nuk ka me të nësë mirës, pa, diska më ngonë. Ato më smendë dhe dikush. Anja, një herë, një herë dhe do vjetë dura, mas në këtyrë po, në tash, e kam vetëm një vetë të të një jam. Jo në spunej për dhe tëro, një gjë dikon. Jo këtë punë se punej, kësë më pëlqen. Nuk ka punë se këpënue. Në gjilandë pasi këmë ardhë, që ati që kemi pru, që ati kemi pas me angurë, s'kemi pas për pshatët na veç kemi ardhë me dhënë gjepa, su ku isha Mustafa, në zedhe. Shka ta zurë rrugën së divec. Jo s'ma zurë, kur që po, bravë, mërë fjallë ashtu që... Edhe, e, pse se do isen, pse se do isen? Ja, e duhe, isu sa të duhe se e tretoj elektoratin e vetë, i ma shrej poplin. Elektoratin e Rogovës? Rogovës. Pat një vjerë që ki shku për Rogovën? Pa, pa thonë një vjerë, sërë, kom shku poezia, gogja shumë. Vetë njënja, kom kushtu ati nam. Oj, Kosovë, Kosovë arbrore, në përshekuj t'i kalove, dhe shumë qka përjetove. Fortuna e stuhi i përbalove, asti herë së gjënizove. Bërë i Zotin mrekulli, duhe njeri burda i, për në toneli doli një dritë, që askus se kishte pritë, për edhe vet njerës besova, saj ishte Ibrahim Rugova. O Rugova i pari dole, dhe këtë popël e shpetove, për në kohën më të shtirë, t'i kalove në Amshirë. Në Amshirë t'i kalove, pavarësin se përjetove që aqë shumë për të punove. Ti falem dhe. Ku pi lezën, që atë jeti ka, jetu i majtë manë? Jo, që të i lezën kësë. Nuk i lezën, e me si mbyllën... Ram me mujë në fërë. Edhe me si mbyllën në mujë këtë, me thonë të fa. Se që me si mbyllën, për këtë, ku ta di për manë që di edhe me vjeshtë më shetë. Po te, po te tha, e le dzohës, me le dzohë, se mbyllë sujtë. Po kom qef më të ngutë. Jeni njëri që gjithë ditën rrej se ata që jetojnë në Gjilan e din, ka fiqi maj njoftë në Gjilan është papak, i djemë të vete kanë, ka qef më shku më najtë aty në papak, ka i birë e pinë ka i herë. Muslimon, po s'ki shabon? Jo, ma shumë birë, e birë një gotë, po gullë rakisë e jo birë. A, thash me s'pi përsh... Se birë po më damë të në lukësë. Jo, e thash se me birë e për i shpenë. Po shumë, ja, e një sejën e do. Me shumë radhë që e pas mu se shkoj, më i bo, atë ka shumë klientë shumë ka edhe dhe së duhet me bo te për dhe me thonë që o shka pi që vitë, po shka, jo, jo, vesh kërë kam punë dishka. Po dhe s'ka mërë akë më fry, shkon ka fisha që, në brendë vetë. Po në atë rrështë e tjerë duhet. Atë përqenë muzika aty që e bojnë? Muzika aty mu për fatë keqë aty së më pëlqenë, po jo vetëm aty për së më pëlqenë tash që kjo muzika rej askun. Mu më pëlqenë muzika tipike qytetare, popullore. Po edhe, po mendoj edhe këto me Shahira, po edhe popullore kështu edhe për gjithë këngët e vjetra. Lirisht po i thamë se i di ma tepër se 200 këngë. Ki marrë këmë këmë vetë po? Këmë në marrë këmë këmë dhe vetë. A një sonë të zdoj me të mundu, du me të shti ma tepër vjerë, shama thonë. Se i ki bukur të vjetë. Lirisht, lirisht. Njërë ndërpresi mua vetin, shkoj me pikën e partë humojt, tu tash artista që vinë. Shumë birë, në drekëllë. Je muslimon, atë përish punë mi thiri katalik. Ja. Katalik i kemi vlazën, me? I kemi vlazën? Po, po. E të tjirë. Po katalik vlazën i kemi.
Eftoj Mikel Policin. A, dhe buq. O, dhe të qaz. A, kësmet, po të martojmë në Vosel, kësmet. Në Vosel, a? Po e këta dhe të nëzoj vë jushko. Pak largëve. Njënën ka me ka tapal, pak bashkur të ka për s'ka dherë, taman për ty është. Ja. Që që kjo është shqiptari vërtit. A njeve shka tha. Nuk e dalën, kjo është katolik, kjo është musliman, a shka është, kjo i gramet vetën. Basa qoz, ti hong, sha rrudha të bodhë. Shka, nuk kam rrudha, hej. A buq. Na, gjithë pak të kryllë që të manese e kam formulu. Përvesh rrudha, ta hong, sha zemrën. Ta hong, sha shpirtin, ta hong, sha krutë njërë atin. Shë. A ju e hinë shkolla, që ka puna, ju ke këty shkollës, a? Jo, më qëfar fërë, për policia, më qëfar shkolla, e kësë kanë vijë gjohë shkolla, vish, e kanë hopë një farë konkurkurësi nëse, në aerodronë balona, e thashë për konkurkurë e që aty, se s'bëdi jetë. Që e masi... Rogët e mirë aty, pëse mos me punu, o, te vale malë, pëse mos me punu në aeroport, mos e pa pëtë. Pëse për këshyrë puna tje, pëse për punan pra policë? Policë pëse pënej? Prej natit krizë gjokës pënejnë policinë, qështë për shka pënejnë? Unë i kam siguru, shëbopat prej gushtit halon të hongë, shëbopat të pile menë, kaja mësë më shërda. Po do të migro njërë dhe kënina, adi me shka do të thashtë, që ka falë konkurë kursi, shka pithurin me qëtëse, se për ma qëtë goja në aerodrom, që thashtë të këshyrë, thashtë pasha zote, që të modrije trupin, është e marë zote. Fërë kam emocione, fërë kam emocione, trupin të modrije dhe është. O, mirë, dita. Otur. Otur. Otur, ulish. Am ulish. Budal, ulish. Otur pat. Që ta budal e mora vesh, po sa qazë shka fa. Otur pat. E më falë se turqishtë nuk e flasë bashmirë të mëtër e doshme, a mo për Shqipë më së ndrë që këm ki. A nuk po folisht ti gjuhë në amtara? Po më gjuhën e po më shush nuk di gjuhën amtare, bobe bab gjush kena fol gjuhën amtare, shqip kena fol, shkete fol, ojtë një mëtër. Jo, Karnauqe, Tyrkish, gjuhë amtare Tyrkish, jani aeroport gjuhë amtare Tyrkish. A, Turk, hefi, qëre? Midis aeroportit Prishtinë së gjuhë amtare, gjuhë atur, kjo jok bre. Jo, po që ashtu e di edhe une, që e po t'kallzaj pa, po da e tërqisht. Eni, dy deni, qera veni, qera buk, që balte, që kalte, shëqeri, ka dalte, qëk, mëla qalte. Ti ko ke talent. A, po m'kallzojsh për qka ke ardhë? Për qatë konkursin për qka ke aje. Ka mora dhe thasha, di me punu një në esensorin ka shpija, bile përnen qka ti që ti. Po, a? Po. E oke, e qa ke ardhë ti me kunkuru, kukuru, kuku? Unë e ka marrë për roje, apo di, strazhorat e të dira. Eve? Po, që zba roje, heqë s'kam dertë, ati, nëjë drejtor aeroport, ja, nëjë... Unë e... Aje ti, mëtër turke, unë e du punë, mu s'm interesan, a ke drejtor, a ke të ke fundit pilot për me mbosh, aty s'kam dertë, dish me punu, dish ka mu s'me nejtë shme. Aha, po, pilot, do me thonë ti po dish me gra lezet Havajës, apo? Kujna? Lezet Havajës. Hava, aeroplani, vi. Ai forgosat me prokolis në kosh kur të hype aty aeroplani, është me pulla. Aty tërë me pulla, ma kalaj, ma mermenja, di migra, përshë. Masi po dish migra, apo ma kalzojsh ti mu, me qka po hecish lezet Havaja? Me guma. Guma rota, kështë tërë. Jo këto, lezet, hava, me qka po hec aeroplani, hava? A, aeroplani, hava? E vetë. A, në hava fushijat, mandit zëtë është aty se gjinë të ishë. A, aty nisen e di. Aty e di se aty sa klom aeroplonit dhëtë me konë dizel. Dizel dhëtë me konë se benzinë si nuk e gre. A naftoshe të lanë, a motër të lanë naftoshe. Po, okej. Dur biraz dur, jani. Nese po jeti piloti, jani, në lezet hava. Po prishët, jani, lezet havaja, një motor po prishët, jani. Qa kishe bo? Ja, ka motorin tjetër, ajmo, s'ki dertit. Po, motori tjetër, jani, dy motorat po prishin, jani, në lezet hava, mi disë. Havajës kini mi, qa bojsh ti? Me bu më prishë aeroplonin Havaja? E vej. Alo, e dhina në Arvetë, shaka me bojnë që të gjonë. Aaaa, i shok.
I shala se shkru në vërë, ja? E, a, dhjesh atë kërësh? Tukin, prek e pak më spinë, mërë. A i shkaj. Ha? Pasha zotë të reshtora, në havoj, inshalla nuk prishe ti mëtër jaldez, inshalla se ja për kështo nuk ase. E, ngom ti, gujë e pendim, e musteshet ku i ki? Jo, jo, gujë, bujë, bujë. Bujë. Gujë. Be, pra, di që rë thoni jo bujë, behet, apë të një? E, be. Si rë thoni jo behet? Hajt, nejse. Mikael e pendim, ku i ki musteshet? Musteshet, jani. Po dish, musteshet. Sa për pa më këni thirë me doble shnitë, so burra më këni thirë me punu në aeroport, dreshe, ho, ma që kanë të vitë musteshet në aeroport, oj motër. Po, te na është regull, jani, tyrkish me punu është si tyrqeli, jani, po do të musteshet. Shih, ty, a, turk, e thëji, do të me pas musteshet me punu aty, a. Eve. Krejt punëtor me dhe me ka. Krejt, jani, është regull, krejt punëtorat me pas musteshet. E gratë, shka bojnë prona se s'kanë musteshet? I kanë nërsjet latë. A, po. Mosteshe, unë e s'kam veç qëre, a prish pun e kina një mi, e kina të shpija. Me po me po, pa të cëvë, që dim 10 vjetë e kina në përshpi, shek ka shse e ko mosteshet. Me marrë shatë mi, po thamë, mi akpu të bishtin, e mi afru nga atë, me atë Erdoganin e juj, nuk mund është me ditë, se në është Erdoganin cilë është minë. Erdoani ti peshana, 4 herë dush mila dhëmpë me kolodonë për me folë për Erdoanin, pis milet, s'po të vjenë mare. A do në me punu në aeroport? Po me po, shush, shush më të. Shush, a po më kalzoj shti mu qka ki kryu shkollë, jani? Shkollë? E vet? Po atë kalzoj njëre që fa shkollë, nësë këna mujtë me shku në shkollë, më të s'kam shkollë kryu, më s'kam po në shkollë kur. Se? Jo, po ku me shku në shkollë e gjysë. Ku me shku në shkollë për ndërrija i smone, na i kam shrejt shkollat, shreku me shreku, na i kam shrejt. Ska shkollë, mëtër, ska. Jo, këper ndërrija Osmani, jani, keni keq kuptu, jani, këper ndërrija Osmani i kam shrejt shkollat për mësme ikë në zanzat, jani, apo dish? Në zanzat, mësme ikë. Aaaa, shafa galdët, aaa, ja keni një mu, na keni po, që ka thonë e gruja me të rëvicë. Në kene si qërak, ja, shkollë, s'kam të kujme, kështo veç ati me përnu për nëjë botërë, s'ka përnë. E, mirë, masi veç po folim për Perandorin Osmane, po du me ta vetë do pytje historika janë. Perandoria Osmane, Bujë Efendi, au konë pushtus, a qlirus? Perandoria Osmane, ju më na e dim, Perandoria Osmane ka vroa këtë... Sa është roga këto nëse punësune? 800 euro. 800? E vetë. Jo, valoj, për ndërri Osmoni, o konë shliruse këtu? Shliruse? E për shliruse e në konë? Për për? Ja, shli... Heee, Arnaut, pismilet. E nëzë i shkanë 200 roga, jani, qa i shkanë? E, që shkanë 200 atër pa dhe bakala, ma të këshën full. Për 800, jo, valoj, jo, djeta, jo. Si në konë, do me thonë? Jo, jesh farë, për shliruse, jo, që historija full vetë, që? Iskender Beu. Po, i zhesh kastrio ti tu. Jok, jok, Iskender, Iskender. Iskender Beu, jani. A u konë pushtuca, a u konë qlirusa? Iskender Beu, e? Iskender Beu, e vej. Sa është, gofë se pëndësojnë e këto, sa vjetë është kontrata e godë? Beshjil. Tam Beshjil. Po, kontrata, kështë të sa? Beshjil. 5 vjetë e këtë. A, 5 vjetë? A, ja, Iskender Beu konë pushtus. Iskender Beu konë pushtus, a të është që janë konë qlirus këto. Po, po, e di, e, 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 Ta di historinë. Eee... Aja, shu, shu, më mësë më shurdhati, mësë... O, gabim e keni mësu historinë, o, valamal. Qërë, historija fëll ve, qërë lipat. Unë e bade hova si ka marë. Ne përgjë dhe sabat dhe e zimzormin me këto libra, mësë bëhegore. Ne kina mësu shkenca, ajtë mëtër. Aja, ka zëmë këmu, aja më pranu, asë jam pranu. Po, je pranu në hamam. E hangsh, hamomin. Hamam jani, Mikael Efendi, burda në aeroport, po ka hamam jani, si kur të ju Arnautat spa, sauna, melanjerës, apo dish, hamam jani, apo din, hamam. Jo, hamam i hyrës, po hamam e aeroportit e? E vet, hamam i aeroportit, jani qaty me punu, jani me shit biletat. Unë me punu në hamama? E vet. Për 800 euro, e me mësit me ndru historin, e me shojt Skender Beun, e me punu me mësit me punu në hamam për 800 euro? E vet. U jam hongë dreshi me histori, e me tërshi, e me krejt. Ja, më është për gjithë, ja, në të shumë. Bye, bye! Kanë gjovë taj hyra ke? Apo. E thiri me punu në hamam t'hyrës? Hamam t'hyrës, po. E në gjithë në konë hamam i hyrës. Edhe e mojë manë kukonë. Atëherë, s'pi bje mjë kjo punë, masi ku ka konë në Gjilanë. Ku i thujmë diku i shkonë hamam t'hyrës dhe me kë shkonë në Gjilanë. Po nëse ka pasë e diku në gjithë, vesh, të na e di që ka konë hamam i hyrës. Të ne u konë veç hyrë, a hamomin e ka pasë në Gjilanë? Ah, po, e 5 jetë ka orë. Mjë shumë, a do të vazhdojmë me një kongë tash?
Apo ki qef me humor edhe pa hajgara? Se doni ju. Ju se doni edhe publikit se doni. E kom, ti ta shu ankove që nuk përki masit ka vdek gruja, nuk përki me kom ta me nipa ma tepër për rime. Edhe une kom një nipash. Mese kom po a nipash. Aha, po. Kom që në taj gjutë. Edhe të pindi kështosh. Edhe të gjithme. A thirim. A thirim. A thirim. E ranjen, po po. Eftojmë nipashin tam. Për më shku me dollë të ajo dyrë. Edhe ka tërkite një anë, tak, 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 tak. Kështë ndere, une, ju vjetë. Shë me po dojë. Shka po dojë? E po vanë e njerë i matë fukal. Tiri qëto, e ka pos vishin për përpjet, e ka pos në besh për përma që i du me një moje, po po, e vetani ka pos dojë. Ne, ne, e ka pos një turk në durë. Turk? Po po turk, turk u kun. Qështë turk? A dim bre, që që du një atina... Skse, piruni madhe, që shështë taj? Turk, daj. Turk, të si, jonë. Ske shti ku jamërin turk. Edhe u konë qaj, edhe u konë plot zemrë aty. Floka që të ke shumë floka pos, edhe në konë do kazona. Kazona, kazona ma të modhe, edhe ka pos dhe dishka që të si pëmjen pak se ma mori me kazu që ka pos. Tukullu, tukullu, edhe ka pos dishka si kur, që kur del për për mas, një farë si koka. Shuj, bëdoj, mas për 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 ka dhe që ka pos atë, edhe ka pos doj krejt politikonat e krejt butav, jo në konë që atë, në që atë dhumë. Si ku ka konë në gjahnem, bëdoj. Nuk e di gjëknem, nuk ku konë gjëknem, i doj. Qështë të folti, drejt që... Kazonat me asi, floka, politikonat, gjenem. Edhe doj, Amerikanët, ju në kun aty, e këshin pos një këzën pak si me, tiri që të nalë. Edhe tani, për me mihi pak si me mërë pak si frym, u do shkeni politikanë që i trekot ke kumen që tu, e që ke përpërpit. Tiri si kashti, edhe ka dole, Amerike frym edhe i ke përpërpit. Për përfuni, edhe krejt, edhe Gjerman të në mëshënën qëtërit, edhe ata... Kosovora, kishë pas, daj. Qishë mërës kishë pas, Kosovora. Edhe ata ka zonë e matë? Najnë, ata ka zonë i pak se e matë vogël, dhere qëtu edhe këshën pas të thullë të mështë me kakakaka. Nëjse së da ke ka zonë pak se ma kofu të... Kënë ma mirë, po ma si e pas kënë ka zonë e vogël, daj. Shëptartë ma mira? Shëptartë ma mirë? Edhe tani doj, e kom një do njëra duke thonë aty të se bëllet e kone e në kone ata e me fëshin aseton një komunav dhe shka një tender për aseton me mjashlifojt, a? Shpa aceton një bedoj, shpa aceton një miljithojta? Po dhe me jam i shlithajt, aseton për komunav dhe shi një tender me blizh. Asociacion doj, jo aceton, asociacion një komunav. Pse si dhuni shep zajednica?
Nuk o shqip zednica doj. Po më rëshëve zednica. Nuk o bërshep asociacion o shqip. Nej, do për shëvalonë, ne kom nikta ma... Këta din do njera që kur dojnë në bashkimin këmbëtar, atave... Po që ata dojnë zednica, ata nuk folen në sërbish, atave shqip folen. Zednici dojnë sërb doj. Prujë, në falen, ka gëndu si kërë ata pëtim. Shajze, edhe tani, u që një unë i doj, për atyne, edhe ka thonë, unë e për kryetor të komundës Linda Murinën për pëdiv. Dhe shumë, alo, që ka ndodhë të, na ju nuk është për kryetore të komundës, aja është kryngetare. Kryngetare, jo kryetore. Prej sa dhe tu që tha kanë kandiduar të gjithë kryngetarit për kryetore të komunave, edhe vishë kur në ka një mesaj. Mesajin të qova të në telefon, këti më dhe ti zemir, rritë të në të labish për, a zënë për Ferizaj, Dani kësh kandidu për Peja që, po për kretore, Prishtin, se këta Prishtina nuk kam duke të shumë këngëtar bashkë të venit, po kësh këngëru ke Bajram i Mirja të shiko, i mërë Bajram i qaj, edhe këta Gjakova ka thonë zdojnë a kësen kretor, ata po të ishin, jazdojnë këse kretor, po ata dojnë kështo, që që thonë? Kresie ka të më thonë. Po, ka thonë kresie që ashtë të qenë, edhe tani Gjakova s'ka dash ashtu, sepse, për kryetor du të me konë vitëm në njëra. Po. E ata po dojnë kryesi për me shku e smet peja me djemë aty. Dë djemë. Aaaa, më të më të. Shajze. Okej. A po në isan tjetër? Po dhe kom po atë dhe shka qeter. Shka ki po bedo? Kom po këpusat e tuja që ti për mas dherës ju ngun aty. Jo që tu janë konë të tjera. Pak si më ka herë e kështi komë në pak politik që ti. Nej, dojnë, nuk e një jetë aty, nej, nuk e një jetë të kakakaka, nej, vi që të të mëzderi zhënkon, edhe tani, viç kur ka në këdoj, shëm pak se ma shpejtë shku, vju, përdi e Prishtin, Prishtin, përdi e, përdi e Prishtin, Prishtin, përdi e, tash, o nale, që mu me Prishtin? Nuk e nale, heq, viç ku të ka një kur të ka bëz, tësh, shajze, e ka shkel në njerën, kuku, edhe politikonin, edhe unë i më shku mja e fri me ngoj, edhe të fri, të fri, të e fri, të e fri, veç këri ka qelë sytë, edhe rëtu lu bota, unë e për funja e për mi. Doj, të paska pashkel ty o të busi, të paske po avon dërket, a i ko ka të konë të donë, për i martë vitërë. Po, doj që ishte o konë. Shko këpil dhe doj. Oke, në të në mirë. Baza qasë, para se me të përcjelë se kom edhe mësafirë të tjerë, përsonëte, më më kalëzu, atë pëlqenë e jam një qazim. Se unë e ogjën tam, a që jam e ka e jam një luan, po unë e thirë e qazë, nuk e di asë vetë pëse i thëmë o qazë. Unë asë pak se më pëlqenë, po edhe me më bujë sëtë e kësha në ruë, po e di për shka të të dojë. E pëse së pindronë? Pa në ruë, Mahmud Ferati, unë nuk e në rëjë. Kur di që ka në ruë, Mahmud Ferati, Një prej pleshve matë mirë edhe matë lezeqim që i ka Gjilani, kisha pas qef që në se cilin komun që shtu të agjojmë, ka një plak që kishme në kalzu shumë sene. A gjaqazë e kom fillu sonte me ty, falimderi që ki qenë pjesë e jona. Falimderi që i për ju. Unë për ri këtu. Po, falimderi për ju, thash. Po, dhe po, më do që da ju. Jo, u thash falimderi për ju. Që kini pëtuem një knashti, për shamull, në emision në juve se gjithmonë e pëlqej. Për që gjithmonë të është një kohë gjatë mos prallën për të pa një, po kini emisione tjera edhe për që një mosat të ju, gjithmonë të përqeli. Me një vjesht patriotikët mirë, më përfundu para se me shku me marketing? Pe tham pra një vjesht se shumë vjesht, po zia kam gogja shumë, po besoj një pak që është e preferushme për kohën, për momentin, për situatën. Dikur thani njemi të sojtë, u shdukën burimet, u shterën krojit. U shterën lumejt e u ngritën projit. Se këto kështë shumë është qarë, njeri qëtës dhe me parë. Një 10 komandanta, 10 ështarë. Dëmë dhe shtepi, një më të mahalë. Gjdo e dyta shpi e ka një bëdalë. Po qashtë e mazi, gjdo shtepi, 3 parti. 2 milion popull, 100 parti. Kejtë të ndara në nahi, njeri qëtë në zonë me pa me sy, kështu po domë në vropë me hi. Falenderoj për pjesëmarrjen.
E ju falendrej e të gjithë juve, Zotë Bekov. Jeni të mrekullueshëm, Zotë Bekov të gjithë. Faleminderit. Natën e mirë juve. Natën e mirë. Faleminderit. Mirë se mi do të shkojmë me pak marketing dhe do të kthehemi me mysafirin tjetër person të është, ajo është prap nga Gjiloni, në fakt është ajo, do të vje Vlora. Vlora është me një profesion shumë të rrallë. E para themën taksistë që unë e kom ndi. Jeton, vepron, punon në Gjilan. Kthehemi pas pak. Hajde shoto mashallah, fluturo me gra. Hajde shoto mashallah, fluturo me gra. O luj shoto luj, natë dha balu. Luj shoto luj, natë dha balu. Hajde!
Ju faleminderit për këtë atmosferë kaq bukur, me të pas ngat me ardhmë prej këtuit, e mos më ta bëni intervistë shkurt s'bën. Faleminderit shumë Alan. Mësuesat kemi pas tani herë këtu, po. Po besoj unë do të jem më shpesh pak. Edhe ti më shpesh. Sigurisht. Ja kemi marr lezetin. Besoj se po sonte po kënaqem, po kaloj shumë mirë, publiku është shumë i mirë. Nikosisht një atmosferë shumë e ngrohtë, shumë e mirë, kështu që do të jem më shpesh, sigurisht po. Çka presim diçka të re prej teja? Po valon tash përveç projekteve tona që kemi bërë të vazhdueshme me grupin, tash nikosisht gjatë kësaj kohe do të thonë jam këtu punu projekte personale, ku konga re do thotë u lansuve që të pramtën e kaluam, po ecë shumë mirë. Edhe u kon me duet me dikon apo? Jo, kjo konga është vetë, e kum bëu vetë edhe pak para verës do të gjen edhe dueti, kështu që s'pe zbulojmë me kon çyshtek, po besoj që do gjeni kon shumë mirë. Dorsh më posa dush. Sigurisht. Ku jemi bitonin ka gjithçka, ka arre, ka dorsh më ka gjithçka. Një duart rukitje për Armendin e Bitonit, Armend suksese matutje. Faleminderit. Atëherë mirë të mirë ka ardhur koha që të ftojmë në skenë ato që e paraqita dhe më herët, është shumë interesant. Niva Çingillan është një taksiste femër. E ftojmë në skenë Vlora Zanelin. Mirë se erdha. Vlora, a dha shpigat që hina? Po, se rrëjëse. A në rrëzë që shtu hije ta? Prap. Problemin matë modhe në shqiptarët e kanë në rrëzë. Basë. Nuk e kanë veç në rrëzë kështu po dhe rrëzën e gjishtit kur atë në drënë krejtë puna. Si të martohon mo, leqës i lojnë edhe shkollën edhe punën edhe krejtë i nalin. E po. Që shubo që burri ty pa të le me dalë taksi. E po që pak ma mina shta me punu të dëtë. Dhe më thonë, burin ka punu i herë taksist vetë? Po, ka punu ma herë tajtë, mas një vitit kom fillu pasajon. Edhe për i herë ja kështë marrë këtë më shtëjtë? A, jo? Jo, ja kom lënë do sa për i loqët. Ashtë... Sa për shpenzimet veta? Po, dhe sa për shpenzimet e veta që tu cigare bile jikë, kafës. Qyshe kanë pritë, sa shumë interesantë, kur hypen taksi edhe... Vjen një klient, hypen taksi, e shë, femën të vozit, si në mësu, se nuk ka nëjë që di e madhe në është të diku tjetër. Asë në për film, asë kom pa. U konën shumë interesanta, dhe në do të të faktikisht, i që kërë unë pashën, doj u konë shumë habiu, u nalë që për me më kërta, nuk të ishtë në kështë, a ka një gabim, a për reklamën, a është për me, se më s'ke gabim. Po dhe dhe më rëzike, a është taksi, a po, isha po veqë urnani. Kështu qysh rrugë qmimet për mënoj, a i ki me taksimetra, taksit centimetrë, se ju gafë? Jo, i kemi pa u shalë dhe të tre relacioni kilanve likinës, është 50 centi, po jashtë gilani dhe të të është taksimetrë, pasaj vazhdanë. Po gratë, a mëse keni taksit centimetrë, përdo, ma di ma, jo taksimetrë, ma pak. Po, metrë, se centimetrë pak shkort përdo, këtë metrë pak ma gadë. A ka nëjë mështëri përshemën si që di taksista të të, e kam cilë pali dhe e kam me të bërtite me... Jo, jo. Për që ta ma... Jo, së më kanë... Me të shpërthuj në i gumë? Me më shpërthuj në i gumë, për kam... Burin me që thire edhe vishë jam drejkerët, se zbëjtje të shtëme që në drejkerët, jam ardhë vetë një alu edhe... A pëse është problem mu bëtë taksi një femën, se... Njeve mashive ku të nga shpërthejt guma ndrojmë gumen, këto ndrojmë kerën. U kam pak malata. Me mjetë panaf të ndrojmë pumpën këtë. Qështë e kanë pritë familja? Mirë, mirë e kanë pritë... Do të të kumë pasat përkrajën, mas pari për burit e më, për i fëmive, të anë për i familjes në ngusht, mire kam pritën shumë, do me thonë një në kontë knaqët, që veç e kumë marat gudzimin, me thonë, po me gjithse kam pasën pak vështirë, burre ka pasë dhe im kabindën, se mentaliteti pak i joni. Qëka të kabinë, burre? Për me punu. Për me punu, do me thonë, ka thonë me së përna, për me punu. Ja, me punu, më ka thonën edhe gjitha din ka shku në ta, po në është puna jote, lodhësht, nalësht, sa shkon dikon e ki, do me thonë, orare krejt, edhe kështu që... Kështu ku shkon e përdarës ma këta muzikanta që qëllonit të është ndarës, e ma taknojnë kongën, jala shofere, jala jo. Po ju për sveknojnë. Se kanë super sëtë, se se kanë pëjtë. Një shumë. Me të pa njetë për diqme tash, se parmenojnë që është shofere, a ki në jasë kur të U që kjo taksistja? Po, ishke, dje, isha pak
Ai të asha dhe në fëmive një kohë e mire të qasë një fli. Jo në kontu ka përci dy djemë tri edhe u shka u kohë shumë interesant. Jo nalër për këshyrin edhe shkyra ka për njërë. Kuku, taksistja për ti ka dhe fli me qitën. Dhe ka shkua dhe kumë qitë edhe të mu kesh. Se shumë më mërë interesant. Që tha taksistja dhe fli, tha për ti ka me qitë. A janë reagimet e njerëzve të shumëta? Shumëta, po tash për momi janë mësu. Në Gjilan, do të atë se unë veç për i bëjt 3 vite. Në Gjilan janë mësu, a në qytetet tjera ka... A nxerë një rogë mesatare? Po, po një rogë normal. Që se i Gjakovës jenë dve, sa, sa, mësëm të i po, sa. Që që kaqë? Jo se... Që zakonisht këj taksistat, kër i pin taksionim, më thojnë, për që me bua, për 2 euro rruga, 70% mi merë firma, 30% vetë, fillë, janë isin më më kalzu, i deli 180-200 euro. Jo, jo, një rrugë më cëtore, 250-300 silët, normal. Me punu pak ma pak, se pak në sezon është pak ma mirë, normal. Në sezon ma mirë, a? Në sezon është ma mirë. A ki ambicje që me njës tash, ma tepër se sot taksiste me punu? Për shemë i marë kategori tjera, më bo shofer kamionit, ose? Ne, se kamionet për thamë jo, se këta kamion gjitë edhe one nuk i kom markë, vënojnë fotografi pali dhe aty në për kamion. Të autobusit. Të autobusit që më kom pas dëshirë, edhe e kom atë bintën që në shtantarë më në dhe baj, po është problemi që kemi një shofer të autobus, shoferit të autobusave për isaj, me gjithë se ka konkurun, në disa firma, po nuk e kanë marë në punë, se është problemi që është femën e zdenë me vozitë. Po, ato fjarë dhe mu vetëm ka ndodhë shambull dhe ku marrë një familje, kërë më kam pa femër, me që atë po deshë, fa me vëzita, që ju jëmë të mësu. E ta me njash ka pak problem, se kështu në volan jo. Dhe që ju jëmë të mësu ka pak, për ata është pak problem, të nëse nuk e vlerësojnë sa duhet punën e femërës. Unë të këmë tirë sonte, për me ju kalëgju këtë njëzve që pëtojnë s'ka punë, edhe këtë femënave që do të thotë gjithë shka është e mundur. Ja, po. Është e mundur dhe... Mund është me japë mesaj vetë drejt për drejt. Duhet... Që nuk është marrë me punu. Ju. As pak nuk është marrë me punu, ajo punën që e bërë me vullnet. Edhe ki dëshirë, punë ka. E mo, të na shqiptartë është shambull, unë shumë rastë... Merë një femë në atë mamë, kur do me punu, punën një, jo s'ka punë, ka punë me qitë tabak, ka punë me... Sa dush, me lo, tesha, me... Ki rastë e shambull, thotë s'ka punë, ama kur ta theshme me punu, thotë s'kam ku. Sulve, ose si pëlqen të shmimi, që veqit shmimi. Po krize madhe është, tashma si s'peka punë, s'peka kemi asko, s'peka ku gjo. Ja po, e vërtet është. Ama kur donë me punu, e vërtet është që ka punë, veqa donë. Njërë me punu, më smëra në depresion, se për ndryshme me depresion, po është një që pëndodhë gjithka. Sonte kemi një firmë këtu sponsor tonën, e cila firmë tash vetë kalëzën. Hajde gullë. Mirë mroma, tërë lavisa, e një mirë, e një lodhë. Qështë e për gullë? Qështë për shumë, mirë be, faleminderit. Mirë. Apo lodhës? Qështë të mënu, tërë lavis, të mënu me gjallnu, për shabab në temë, me qëto farë sana. Me këta farë, he, tërë lavis, shajtë të lupë atë? Ku gjo, i kom punë të mjënë. Po, me afrimin, Ramadanin, Shefketin, këta tërë lavis, e këna qëllë një farë firme. E na të dosh me reklamu që është në për televizora, mirë mroma, zoj. Mirë mroma, mirë mroma, farë dirit mirë. Vjeni mirë, falimi mirë. Po menoj që Bashkëvendi është këtu, ku mund është me reklamu për firmë, në që si punë përpresi me gjithë sponsorë. Po, ta më puna të rëllavis, falimi nërë për juve. Qëfar firme ki? Po e kina qëllë të rëllavis në verë firme, emë një firmës është, alo, sina bashë, sina për caktu për emën, spedima mi alon dora zerës, a për dhe ftëftë, të rëllavis. Ta qirë. Mas pare, kalëzëm qëfar firme është e, se s'pë marrë vesh, ka punën e? Të rëllavis në konkretisht mirëmi me qoshën e vetë vrasjeve. Të rëllavit, dhe me thonë, na mirë me qaj, edhe e këna bo edhe katalogin e vetë vrasjeve, dhe me thonë, na e këna në katalog këtu, për mbi 15 loje të vetë vrasjeve. Që e pëtalo katalogin këtu të rëllavit? Falim derit. Ta më puna. E të rëllavit, në këtë katalog,
Kët katalog i kena, do me thonë, numër 1 e ki në menu e vetë vrasjen Helm Attack. Po. Po. Numër 2 e ki vetë vrasjen fluturuse. E ki abdin 15 loje, tani mund mi shfletu, mi këshur ma konkretisht të rëllavit. E qysh koka që kjo Helm Attack? Do me thonë, kjo specialiteti shpis të rëllavit që veshën e pregatitmi. Helm Attack. Qysh? Për shembull të rëllavic, kur ta mormi me bo nej vetë vrasje që dënë me bo dikush, për shembull Afrimin, Ramadanin, Shefketin, Hycenin, edhe këta tjerë të rëllavic, një dhëtë për para, këta dhëtë me ongër, për shembull Afrimi janë tëri tabla vohe, pazi, edhe tëri me afat, edhe tëri tabla vohe, pazi, pa afat. Edhe një kësi pasëll të rëllavic, që kombinimi i komponenteve më bo sa ma i helmushëm të rëllavic. Edhe, kërë të shkojnë të rëllavic me abo vetë vrasin, ati personi që nga morë vesh me atë jetërin, dhe me thonë të rëllavic, hinë natën shpe, tinza, pa e vrejta jetë, hinë mrena, krejt një ka një e rrethojnë, i vënojnë maska të rëllavice, pa maska s'mujnë me qëndëru. Edhe këthejë njoni ka shpina, njoni ka barki, e shtërëngoj njoni tjetërën, edhe botë porë dhe piskom të rëllavice. Jetë pa oksigen të ruaj. Edhe të rëllavice, qasi këndërmimi, a jetë pa oksigen të ru, edhe normal vetë vrasje naturale. E këto fluturuse? Të rëllavice tani, ka kërkesa edhe për vetë vrasje fluturuse, se problemet e vetë vrasje fluturuse është që e kanë edhe një mundësi për dëshiren e fundit të rëllavit. Se të fluturu, apëdhën, në gjatë vetë vrasjes, normal, ne e pysme personin, dëshira jo të fundit, bile një në frekë, tha, të rëllavit, dëshira jam e fundit, tha, kush ma ka mëntu që të vetë vrasje, tha, kom qef me di, ta shëroma. A fola? Ku të rëllavit u habita. A mën me ma pregojnë që të këta tekstin të rëllavit që të? Montaj të eke, majtë më s'ki dërë. Zgëdojle me përmenjam, nëse në vetë vrasin edhe neve të rëllavit. Pa shë apëllën të në tërë. Okej, tani ma prejnë të rëllavit që të? Tha Roma. Tha shë, okej, të rëllavit, tha shka me përme, tha e la ti me organizu një vetë vrasja. Tha shë, kërë të rëllavit, kë më ta është këna shku të Roma të rëllavis, ta këna kap, fluturim të të përbjet, Roma dha, a bënd të shiren e fundit, ta është po ërëna, ta kush ma ka organizu që të vrasje, ta edhe që ati me abonive të vrasje, ta është dëshire e fundit dyherë së realizohet të rëllavis, i kanë gjitaj. E, të rëllavis, ta është... Shko kuptajon e qysh mundet, nuk pas këtë me pas pun. Zeve të rëllavis këna me pas pun? Por, nuk pi kuptojnë, kush vje vlami përësit vetë vrasjen e vetë, a që do mi bo vetë vrasjen e bon vetë, qush mi përësit, s'po kuptojnë? Ja, me të rëllavis, na për këna pun të është si gjoja bile për qeveris, që ka i na për të pas të ndera të rëllavis, pasha babën tem halësën për jomja, dërp që kash nuk e bo barki prej vojeve, të ngërmo të kërështë, babën tem. Edhe, edhe që për e shembul të rëllavis të, a për ki qef që të, me bo vetë vrasje besim dina. Ty me organizu vetë vrasjen besim dina. Qa për shemblë në mirë me veshë të, kur që është në mëngjes, nesër besim dina eshe në prelojme që bëri vetë vrasje. Edhe ti e knaqër të rëllavizë, që të punë e kryna. Qeveria në knaqër të ndira, këtë pasha pa përte. Ta është e morra veshë për kyshit. Faleminarë të rëllavizë, ta më në punë e na qëtujtë na, për qëtë punë na. Edhe të në e këshyrë me sa për delë, shmimi, se në bërgjë nuk jesmi. Je, qështu për mui këtë me shku me bo në fond, ma si ti këj një punë e qeverisë, me bo vetë vrasje dhe vetë, dhe s'ka kush mje pare të reklames. Hajtë. Ja, be të rëllavizë, qeveria s'ne pa pare, kur faleminarë. Lura, para se me shku edhe me pjesën tjetër të marketingu të në edhe me u përshëndet me ty, po ata qefë dhe knasi shumë që po ata këtu, një pytje me ta bo për të Gjilani tje. Po? Në Gjilani tonë, se Gjilani që. Qëfë se delë për para Lutfi Azioj, në të majtë. Mhm. Jëtë u vëzit me kjarë. Në të majtë delë Lutfi Azioj, edhe në djatë Vali Korleone. Ko në shkelë ma për para?
Ski ka shkon. E kisha provu koshnicën më së mirti. Bravo. Se s'ja vlerë me shkun burg se jo përgjit. Mirë, se shumica e zgjedhë një matë mirë se matë kesh këndedojnë, dhe më thonë, nuk e paske morë badeava patentin. Jo. Mas po e shkel, koshnicën. Kranin. Bravo, fajmë dhe që ishe sonë të me ne. Dëshoj shumë sukses. Fajmë dhe të qomë. Shkoj me blokun e fundit të marketingut edhe do të kthehemi pas pak me mysafirin tjetër person të është Saranda Hoda. Atëherë jemi këtu prapë këtu në prallë me Tupan, mysafirja thash para blokut marketingut do të jetë një vajzë cila ka punuar një kohë gjatë këtu në First Channel, ka punuar edhe ka qenë edhe pjesë e prallë me Tupan, pjesë shumë emisioneve. Për fat keq smundja e ka godit vjet, e ka qenë buzë dvorrit, ka pështu o kthy këtë me forcën e vet, me ndihmën e këtë popullit, Saranda Hoda Sasa. Sasa, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, Valon, dhe është knaci me qenë pjesë e emisionit Valon Maloku, që më mësu Valon mi pas veç si shef, kështu që po ndina shumë mirë edhe si mësafirë në këtë rast. Shef, je bo modhë tash edhe mësafirë për vja, je bo njote. Sasa, për mos me e mundu publikun, sepse sigurisht shumica e din rastin tënd, e kanë po për mes emisioneve, e keni po sigurisht për mes shumë emisioneve, jo veçtun, po edhe në Shqipni, ku është bo një jehone madhe dhe një aksen për me të ndimu për operacionet tjera që do të vinë, sepse operacioni parë i madhe është kryme ndimin e familjes edhe me përkrajnë materialet familjes. Kanë bo aksen të gjithë populli, gjithë estrada, gjithë njërës të njoftën edhe deri diku kanë mujtë nështëta me mledhë ato që ka duhet për shërimin tonë. Njës muje që nga lindja, njës mundje ra, e cila ka mujtë edhe ndështëta me u te kalu, me jetu ma smundje, po që fatkeqësisht komplikimet kanë që gati të vorri herë në fundit. Bash dhe i të vorri. Edhe je këthy. I ka hoqës pita buti, që thujem të na. I ka guftojnë mi i hoqës pita buti. Va. One sonte kum pas shef më tirë si më safir, kështu të fundit e kom lonë, që gjatë ti aksioni me kalzua e në mledhë, asë në mledhë përët. Po, është bo kjo pytje shumë, a e në ledhe, a si në ledhe dhe ka pas shumë njës vullnetit mirë edhe falimderit Zotit që na kemi një popull ka shumë human që jo vetëm në Kosovë, po edhe në Shqipni, edhe në diaspor, edhe në Amerikë ka ndihmu njërës edhe shqyqyr Zotit që s'kemi metë për politikan tonë edhe i shala në këmesin për politikan se bona apel për disa politikan po ja që nuk më ndihmun. Kompani Mishel Qanit ki bo apel ki thonë mundet me një mu Begjet Pacolli dhe i bo në tjire e hapta. Po, është i vetëmi që mu ka kujtu, është i vetëmi që mu ka kujtu për momentin, publikisht se ka plët njës tjerë që kanë më ndimu politikan tjerë, edhe të shumë t'jën konë mesajrë që më kanë vetë atë kanë ndimu Begjet Pacolli, edhe po thëmë publikisht që nuk më kanë ndimu, atë nuk u paracit, është i informu më besoj për rastin, që fëse nuk ka pas mundësi mu me mdimu ose ka qenë jashtë vendit, atë i bëj apel prap me ndimu rasteve tjera që janë e nevoj. Sigurisht rasteve tjera, po ty Sasa, pak vetë po të besojnë, përveç ata që e dinë të amon, sakë, se qysh e smutë, se pëtojnë qysh kjo smutë edhe po lyhet, po ngjyhet, po qatë pytje të bojnë shpesh? Qatë pytje të tanë, vërderi sa nuk i kam pa disa foto që i kum publiku, po që kanë qenë fotot veç të momentit, që nuk kum dash një publiku herave tjera, përshkak që jënë shumë të ona për mu, më kone ato foto në për rjetët sociale, po unë kam thonë që me pozitivitet edhe me këtë mënyrë që ku marrë unë, këtë rrugë që ku marrë unë me të kalu këtë smundje edhe mos me një vetën si e smutë. 16 raste e në këtë në botë me këtë smundje, nuk udzojnë me hi në operacion sepse aqë është komplikim i venave dhe damarve gjakut, sa që me njëherë, si mas gjitha gjasave shkensore, aqë që hi në atë operacion vdes me njëherë sepse shprazët gjakut. Rëziku që mës me hinë operacion ke pas me vdek, e kanë shti mjekun me bo operacionin me zërë dhe ke pas fatë. Rasti parë në botë. Në fatë keci,
sepse mjeku ku më thonë disa herë që o të merru për rastit edhe i ka që durë që ka thonë nuk dishka me bo. Po ai për një avdit ka ledzu shumë lidhje me këto edhe ka thonë që është një hemangiome veçant, ma veçanta për këtë karierën që kom pa. Edhe që se kum pas shumë komente për njerëz që kanë e kum lexu në fakt edhe disa komente njerëz që kanë thonë unë kam oheg veç me një mast ose oheg veç me disa ilaçe të caktuara, po po theksoj prapë që nuk janë gjitha të njëjta, edhe kjo imja ka qenë me veçanta edhe me hemangiomen si unë jam vetëm 16 vjet në botë. Edhe në minutat e fundit kur është vendosur për më futë në operacion, doktori ka marrë pushim 2 ditë, për shkak që më kon i qetësun psikikisht për me hinë një lloj të operacionit, edhe ai ka thonë që ka qenë i përgatitur që 80% ka me qenë e vdekne edhe në operacion. E di, për atë natë kur kemi qenë, ka qenë qashtu shumë vështirë, veç kush ka mujt me qenë aty prezent, ka mujt me pasë qka u konë të ndodhë, edhe shumë mirë që tu kanë gjithë gjithë familjarë, gjithë mishtë edhe është bo puna për shpetë. Na do të shkojmë pak me ndryshu ritmin e emisionit, me shku pak me humër. Sigurisht ka mungu kjo skenë, se e kone edhe pjesë e prallës me të panë për disa epizode. Unë e veç tash ma herët isha në ma pas skenë të bisedu me disa për kolegëve këto edhe thashë me njëherë më kapi një nostalgji edhe një emocion se më rikujtu me njëherë kur kam punu, kur kam qenë pjesë e televizionit edhe besoj që shumë shpejt do t'jem përsëri pjesë e televizionit. Veç sa ta marrë vetën edhe pak mas operacionit tjetër. Nuk e ki nërman me odërzu? Jo, asë njerë. Jo. Dhe t'i kujnë edhe 2-3 operacionet? Masi e kun kry operacionin e parë, në që fësosh nevoja edhe 10 operacionit tjerë do t'i kry edhe me këtë vëllnet që kam përsëri. Pa odërzu. Bravo, Saza. Do t'a thirë i magjë në skenë. Ha do agjë. Në qërë fëshim dhe dreqën me se kanë parë dikon. A pa mërë veshaj, ku je, ti beserda për ty heqe, po sasen hina, po që shje sas, a je shnësh? Mirë, shnësh, vejdiko. Shë që je ma mirë, sholla. Ku je bre djolla, kja i shejtoni këtë më verë keq me hi. A po e shoke këm po sa dalitin. Këm be? Qatë dreqin në me ka po gjëzi që ke që të barëgjit. Koko burra po që është thurë vargje, në vërre fleshmin kërën e kohë të i pasha zotin. A, ti ku ke kohë në shok me ta në atë kohë? Ha, jemi kohë shtare, besë, se këpërëvove me qitë me këtë i burë. Koko që është talonë tanë sinë që ditë pasha familjen. Jo, burë, besë, ta është po flasë hapë tasë, me së fullin a i sen për mua, jo. Jo, valla, së të ka përmerë. Pasha zotin, ku shkëshëm 74 në Beograd, hi shumë diskotekë burë, kur janë shumë vikëci tekno, s'ka pas p***va të Beogradi që s'na i kanë dlonë në umërin dorë, a besënë që ka kanë. Po kura dhe si format shumë që thujnë, me cece, nona cece, se dragone, se pasha familjen, jo se strenjeroni. Dhe shta me dvetë, këjshi e di që e gjokovarë ta ma qarë, po. Një farë kuleta, o gjithë një ditë që të keme. Si ka, me se ke gjithë rasishtë. Jo, bëvaq, me sajtë më ma shumë jekë, nuk t'ka hupë t'u kur gjo. Se gjithë ku t'a kuj me misionin, pastruat t'u regulohet bërë. E di, valoj, Gjakovës edhe mes me pastrua bëhet. Po e valoj, edhe me gjithë, kësë t'a kanë zënë kur për veti. Ska pas shumë që aty një 500 marka, që si evra. Anë jo që po shkoj për hajtë kuftë e misioni, veç për që ata e rëda po shazutin. Pëjto është edhe pak se jene ka lune kur ke malat dhe shka muhabetin gjysë bashkë këtu në pëlqy që e muhabeti joti për estrat. Veç për vojë më sëmë vetë se të kalëzoj burë. Ja do kry punë. E di, votë i kishe hungër edhe nuk kam shamë të vetë mu për to. Si kishe lune. Jo, kom lune jo për jarona. Jo, gjatë dinë ka për që shtë jaronit. Fëll, shka të dushë vetë. Shka të dushë, fëll. Manë shoj kura. Për estradet, do është ta me të vetë. Vetë, burë. Me më kalëzu, do qës... Që thojnë. A ditë më kalëzuve për lozin gjithu, për bleron, bre. A o qaj që bardhok i shëjtoni. Dishka së përbohet e ratë hish me do gra, me do... Zdijt, gjithu. A o qaj që bardhok i. Qaj dhe bleron. Shka puna ti. Familiarisht janë të nëmën burë. Kanë bo bera e shumë burë ata kur së përparojnë me gra. Ja ju ikin gratë, ja ju desin lindja daletav.
Edhe rasesht ade me bo mushtuna jo, ja merë beben e ikin si alojnë hec. I hajbona janë. E nojzi, atë pëlqen nojzi? Ma letë e kisha ngu i kong shkines që thoi satat shejtan, kur heq. Se bë? Ja, s'm pëlqen, pasha zotin. Ti këtë për, i përmen në dreshna e burdushi? U, ma hon k***aj, ho! Pa ato e në gjëtjen që thojnë në qaftë galeshit arrit, gjëdhite në gryke eshna. Fukarej dek që thojnë një shpi me bonsa ka pos burë. Shka më ishmi katoni e ishmi me copat bukës, e sot shet kapolla që thujnë. Ta i kanë entre një alem se kanë vro lepra shumë kërë në kërëmit për të tyne. Ja, daleti. E mirë, një majdi këtë kësë, se rënën se 40.000 vjetë o gjallë, ku plus babgjusha ta tuk... Jo, për babgjusha për këta e di, po... Batën Haji është ko puna ti? Ko burë jahudi hesopi. Ma të poshtë që thojnë Magarica se pjellë qeni. Po, ko burë, ata babë e babgjush kanë vrogjen me pare qërë. Tërëtarë të shtetit burë, ata e gjujnë gurin e më shefin dorën. Qa që ka për ty në? Ky bret burzhalla? Ha, ja, adaleti. Nuk ka të me s'ke qenë, nuk ka djali këtë qenë, për është i këthy në gjishë e toni, edhe kërkën bëtha rahat si rëqenit. Kështë djali miro, nuk ka djali këtë. Qështë i këthy në gjishë, se s'mon rëvesh? Këtë në herëtë mija, kërë këtë ishin gjishë, gjithë këpili të ishin. E, Milem Zek, është ka puna ti? Po, ka burë, shak e folë, se di a di dëllëpë që thithin vetin, në gjishë dimnit burë i rokë Byrytën si mzatë më nuhën më byrytën. Po që shkirë qenja tje. Qërë që më të tjaroni, nuk është më byrytë ljupa si mzatë i qenë. O, gjëmë televizion një rehat. O, byrytë mzatë, atë jenë në qeverishë ko kërgjohë. Edhe më lajimin e hojnë zekrat, ka pak që atje po kërgjohë. Halil Matoshi, shka? Dija i ke po do qenë tre dhoka që veç kapitën burës gudzojnë me të në gjitë. Edhaj veç folë për politika, dhe onëve shafut kush hitë gjënojë, jaronit. Këtë përde, e këtë vali kurlonën? Ho, a është qaj budala i vizatunë. Po dhe me tatuja? E kë burë, një sen shka do këtë lemë këllazë nuk dënë shqitano. Po bëvash, për këtë kalzove t'i edhe shumë kalaj për folë, dhe qysh? Kadri Vesili? A, ja, për ta zgudzej me folë, vallohi. A, dhe kanë tho mesimet keqin në lëqë jaronit. Ja, me ta s'flasë. Po shkoj jaronit, bëdhë ne. A, për vje jo ves tjetër? Po, vi jaronit, vish i shola vish nërse sa këm folë, sot kanë me makojt në unë ndikosh. Edhe ta kisha ditë ku është gjysat kesh, po ku me ditë në e farë unë shtremti, delu më rehe, hanë që tërkosh burë. Miro pofshë më jaronit, nëse e gjonë kuletën për gjysht, adje. A, tjero. A, du dha mojë. Miro pofshë më kërësi. A, të ka mungu kjo atmosferë e misionit? Shumë, edhe kesh... Kalemi të folu në vishke ashtu, knasht të është ju se shumë antistres. Shumë antistres kjo emision. Antistres? Po. Që shpibi antistres se ma përzive si ta përmen kjo njështë? Sa shpi kësa nëksat jonë të shku uj. Shumë mirë ta shpi. A dhe me tonë që i ka mungu prall me të panë? Po, ju preferoj krejtëta që janë me stres, me nervoza, me... Si e që të më reklamen që po fillën prall me të panë krejtë barnaturët? Urashitja. Anti-reklam, fjim tani. Kjo është e shka në mungon, terapi. Nështë të me se qilim një ambulon të ashtu. Qërë, ma mirë se me thonë një e smut që e din. E smut, për thomë. E smut, pa. Dije që ta ku mjo avullin, nuk ka nevoj për kësa në oksa. Mirë se ta është nuk u bo dhe qa që fështirë më kohën smut, për thomë masi e shnosh. Masi e ki kaluat rezikun se kjo fjallë e smut për kullerat është e mirë. Shumë smut, cilë prej aktorve mas shumë ti të kanë pëlqy në kohën kërë ki përnu ti? Se ty të ka me Kalemin me përnu ma shumë. Me Kalemin edhe kina pas pikë edhe gjithmonë
kalemi u koni pa parashikushëm se ma ndrej këtë tekstin aty për aty. Edhe unë më aktore me profesion s'jam, edhe u dusha mjë përshtat kalemit edhe vetë me vete e shojsh, ase kalemi pa bot diçka banale u koni pa mundshme. Me ta minu ngi që ta shqic për bot banal. Jo, me son të ke mirë, ta shqa ti si dje. Ta minu kanë bot bone, këta bot dushat, këta me dreshin për rëtë. Larkoft. Kretë janë të mirë, Valen, kretë janë të mirë. Nuk e di Lauren, Lauren e 5, rëqë. Një Lauren këna pas Gjakove, si një Lauren të janë. Për Lauren e 5, për thonë që jove që Lauren e Gjakoves kisha pas qef me pak të. E Lauren e Gjakoves, dishka puna parëve, imi për ishtë imi marrë vesh. Së ka pagun, la, së ka pagun. Nuk besoj, nuk besoj se, besoj që ko marrë shumë shpejt. Që vlavi, vlavi. E je, vale, ana e mirë. A mujte? Mirë, më po. Turu lavica. Kosha që kja gërë uja. Kjo sasa, sho që jem, ja. Qik, ja ka ka, po frizurën e paske si gruja da janë stem kërçkoj në dalë, shumë. Kjo sa, mirë. Vlaven jam, vlaven e vlavet jam të e lipës. Dhe se kom pa. One, këto e kam lënë kërë konë kë, be gjeti. Në Zvicër kërë në konë. Kërë në konë për alë bashkë, mësë pas ka najtë për letraj atje. Po jo, mërë, na jo kina që bakshisha në Zvicër. Po? Kanë menu që ja kom që vlavin e vlavit bakshish në që kanë lënë. Une jam të e lipa të avalonë, po... Kanë të drejnë, më zoktu i dikon. Ja, ja. Qa t'ja pëm doko të më shef dikon, t'i raqil pak. Unë nuk e kom pa. Anë për këshyri qa nej, se ta shef, më se t'kallë dhe unë e zonë për pasi, anë? Ta marrë dike tronin e klimës, qa. Po shpërse që në tërme do tjetë edhe vlavi vlavit këtu në prallë me Tupan? E ki pa këto role, po? Po, po, po. Edhe me gullën më ka me lujtë një skeq shumë amatik. Ka qenë hera parë. O, e videokasetat këtë kemi bo. Kallëzoj publikut se rastin që ki pas njerës kërë të njën për rastin tënë zagonisht kajnë. Ty të kanë rritë dy gjyshat. Po. Baca Halil që ka furën matë njoftë të në Gjakovë, Halil Hoda i ka përmi 80 vjetë edhe a i kanë sërë që të shënë televizion. Pse? Kanë sërë që të shënë televizion nuk e di, edhe kur të vi për emisioneve, kanë apet. Kanë se thëtë në tina kisë barë ftyren, emocionohet me gjitha ato nështëta që i ka përjetu aj, edhe aj e din ma mirë se që shumë ka rritë, edhe normalisht që unë nuk ja kum hup mundin asë njëherë, edhe nuk kam një hup. Të me koni do këtë sukses që edhe pse familjarisht këni punu tënë me furtë, është dikush i familjes që delë në televizion? Po. Edhe kanë, mësarë që në televizion kanë sëherë, është e vërtit që ta shë bukë pëdilëshin ma gjelë ta. Nuk kena nevoj më për kryptrash. Aqë shumë kanë kajtë këtë vitë, sa që... është mërzitë. është mërzitë shumë edhe mu përmbje mirë që për shua vjetën mirë falë ati edhe unë e këmë thonë që fjallë të Antigones kërë më njësë për më Beograd më ka thonë që sasa më së dorëzojë vetëm për Halilin e Stojanken edhe këto më kanë majtë mu shumë të fortë edhe veqë pravë në isha thë isha nuk është... Jam të mundu mësë me kajtë vetë, se këtë njërës të më thonjë t'i veç po kjeshe njëve, po nashtin me kajtë. Edhe kështë të thonjë që nuk është letë për ata mi pojnë i mesë që e kam pasë për qefë mi në shku. Në tënë emisione detash, ke qenë me bo apel për me ndimu me u bo fondi. Sonë të shfar apeli ki? Sonë të kam apel edhe kërkun ma shumë se të pralla me Tupan nuk më ka taku me shku, edhe me jopë këtë lejmë të mirë, falë zotit që e kiniz valon të kërku ndim, kështë që sonë të po mbyllim e pralë me Tupan që paret dhe që në gati mu afru, dikun edhe 2-3 euro, po besoj që edhe ato shumë shpejt e mlidhe. Në mlidhe, po e mdhejt popë dhe gjithë dhe. Pashtimi,
Bashkimi bën fuqin, edhe kështu që ky popull edhe një herë edhe në këtë rast e ka dëshmuar që duke u bë bashkë të gjithë. Ka shumë njerëz Valon që më përmend me emra, nuk e di, e di që ju mbes bër shumë njerëzve. Du me të falenderoj edhe një herë ty publikisht edhe Antigonën që lem të foli, se e di që s'ke qefet livdu, lem të foli, dhe për ato ku fol shumë shlirë kur jam kohë në emision të ti, kur jam kohë në emision e tja dhe të ku përmend shumë shlirë. Altina, shoqja ime që këtë më kanë thonë bravo për një shoqe që e ki. Shoqe tjera, Teuta, Adelina, Aida, Fiona, shumë bishoqnisë, nuk e di, kanë pas shumë vllau, familja, hallat që duhet të përmend një herë me emra, këtë hallat se dhe ato bolt kanë ngajt, gjithë ditë kanë ardhë, një herë njona, një herë tjetra. Antigona kënë më ato ditën kërëm hinë operacion, më ka thonë njona për atëmve që sa me sushqetësë për operacion së Antigonën e ki këto, dhe më ka dokë një falecimi që masi ku ka ardhë dhe Antigona, anë e di që kom i kalu edhe këtë operacion në sukses. Violeta, Valentina, Vera, Vishnja dhe Esa. Me Esen... Me Antigonën gjithë janë sigurt në operacion se e kanë pa prej montazhave të emisione, ku ti hisa kicë, kërshoni i kjepë emisionet është... E aty, dhe aty jëmë një sigurt. Esës pak, Esën e ku maltretu pak, mas shumë të pihallave se ajo pëm brigati për gjithë shkam. Dhe nuk e di, ju thonë faleminderit, nuk javlen se veç jënë njerës të emim. Para se mi eftu, para se miftu për pikat e fundit sonte, si zakonisht ushtrinë në rëfarë, më lirat e këta që i lojmë gjithmonë ka fundi, a do t'i ktheje është televizionit? Po, do t'i ktheje na televizionit edhe do t'i ktheje na First Channel-it. Me që farë misioni? Me emisione nuk e di hala me qëfar emisione, unë një herë ku mënu që me doj emisione humanitare, pasi që thonë që para për i darë dhe sa qështë ajo, nuk e... Pa hongër darë, pa hongër... Nuk vjej e ahudër. Jo, për vajnë, se bëhonë e lashë dhe mu. Kur shri në darë dhe handarë dhe, pa urzu për i darë dhe s'në vjej kush më pa. Kështu që vetë provova, projetova, shka do me thonë me pasë nevoj për ndime dhe po mënoj që halon nuk jeme përgatit në për ato lloj emisione. Kuptuat, dhe sa të kryem gjithë. Me qka nuk e di, po me diqka e di që po. Me diqka po. Une të përgëzoj për guximin që ke pasë, për forcen, për energjin pozitive që ke apë që kanë po atë gjithë dhe dim se gjithë kanë lërsu ato asë si njëjo nuk duhet me udërzu për jetës. Mos i dhash zoti kërkuj me përjetu këtë rasit tonde nëse ndonjë smundje tjetër, po se pako ata që fatkesisht ka nevoj për ndim dhe jënë në këto gjendje smundjes, se pako të shojnë të sasa ta marrën qatë energji. E gjim ka arë shumë mirë, kur po marrë shumë mesajë për njëzve dhe kom pasë shumicën e mesajëve bile pa disa ditën i djallëm ka thonë që sasave që marrë me taku se motra jeme ka qenë një kod gotë me një farë lojt depresioni edhe për që të ka po aty, ajo është po jetën e ndryshe dhe du me të falendru prej familjes që nuk i bo një punë ati doktor motrës, po ti, e pështove motrën. Edhe thashtë përmë vje mirë që me një famenyre për mojë edhe une me kontribu për juve. E di që ishala kam jetë gatë një kësi gjithve me të mira, por asti kur është bo publike për me kërku ndima, përveç estradës që kanë qenë një pjesë të nëve që kanë kontribu, i kom bo publike dhe ato, më shumë tim ka bo për shtypje nisma, Mimoza Racit, një vajzë piktore tre, që e ka qitë në qitje një piktur prej 300 euro për mu, dhe më thonë, kështu filloj gjitha kjo fushat, ku kreatori Albina Dylla e bleu atë piktur, po një kosisht edhe shiti një fustan tjetër me vlerë 300 euro për mu, edhe kështu fillon edhe gjitha këto... Apëse Samja ka njësë të qakullim që shura puna, të shqip njëtë. Fillon edhe mbeltoret, grimeret... E kom një shpinë Gjakov pa shqip në ashtë në përdojnë. Pa i... Po të thejmë ka bak në gore. Në më thonë, bizneset... Kreativiteti njërzve s'ka fund. Po, për ma shumë të që më ka bo përshtypje është që bizneset e vogla ka ndimu ma shumë që se bizneset e mdhatë. Në më thonë, ka njëpë njërzë, ma shumë, ata që...
Ndoshta me që ato pare e majnë familjen, ata kanë doar diçka, kanë lënë vetën keq për mi pështu sasen, dikush që ka shumë, nështa ka përmtu që e bëj, po ja që sasa ja doli, falë Zotit edhe falë këti popullit mirë që e kena. Ne mai vaga ti живот е. Опа, мош, фало на кресе, ти воле. Опа, мош, не мој каже овај. Нема и брат свој един фај ништа нема. Овај е како е овај не мој. Фон те била ти ходил. Диджиго. Е каму туре, е каму туре. А де се нух мото вада. Ано иди. Е, е бај кова е, како зове? Зове Окобеја и Европска ѓубре. I Alexa, vidi, ova je provokacija. Čikodin, če čikio? Šta radiš? Mim Roma. Budice, kako si? Ej, planire? Apo vjem bak? Ma vol kod te. Čekio provokacija. E, čitao me provokacija, Valon. Ova je. E kamut, ure, e kamut. Dobre? Dobre, čito a ti! Ove, hajde. Odil se to, čekodil! Pa gde? Fal! Kazir, Evropska zajednica me mar Shqiptarve. Me ja mar. Po mre? Po mre, qës jo. Firri, krejt, leva bena, këtu krejt dhe dvind, normal, da krijem, qysh? Shto se re, firri, normal. Shto se re. Shuj. Pavarsin me mar. Kun? Pavarësin. Ha momenin pavarësin. Na patë prunë pavarësin ju. Qiko. Qito. Qashtu? Ullë bre. Qito. Koni shumë. Halethu. Fëll. Hej. Shpatime. Po. Jelë mogu. Qysh da prodajem. Qa ki? Ka tok. Qysh? Tok. Tok me shit. Svi vje marë bre. Pis bre. Sa ban ki, po më shpejt. Sa ban ki? 2-7. Ori? Da. 27 ori? Ova je. O veni mirë? A pika rafshini. Më zbaj gore. Da. Pije kafe shuj. 2000 orë, marre bre, bre, pisa bre, bre, idiota bre. To e me shit. Ma i muni zonë. Rënëf Kosova, rënëf toka, këtë toka jo një është. Da, ajle, tet ka kalan mune, po prodaje. E, mare shpetim. Ah, shte konë unë në tako. Da, vidi. Kompet të ko, bre. Ja, vuk nashëm këtë, da. A, kad je bio ti të živ? Go titës? A, e ka knaq, loq, ka bej, ka pi raki. A, raki e ka pi, a, e le ka maru sira. Qa ka maru? Sira, djatha? Djatha. A, da, djatha, mira. Vike tita, me jo mongë, mërë, dilë, që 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 mërë, dilë, Amo mirë, bro, kona. Ska, tok. Ska? Luna. Bogami, ska. Hajde. Hajde se ta himo. Kafesin se këtë. Mirë, bro, kona. Se kafesin që. A të veç pa kohë, kona. Shëplaka ma se... Ja, shëplaka po jo. Nuk po muna me shqit. Fuj. U kokë bakti mirë, bro. Da, ka dje bio ti të dhjim. Vike tita si gjonja, nashe bro. Au, tita. Komunizëm, ljus, njo, por ne ke dhjetë hëngë. Shqive në Jugosavia! Në në një ako e shumë. E, ti në gona shtu, unë veç. Po dhe se ti... Ma ka herë ma kohë nga knojshme ma të këngëtoa që shenë kohë bato, bre. A, po s'nash ti Dragana Mirkovic? Ja, Dragana, au, pita kajko trebe jajo, bre, të kujtohet, bre. Da, znash? Znash Dragana Mirkovic? Dragana, beto kohë. Najde. Qështë ka po se amnë kjo, bre? Nguje ka o këtë modë, bre. Gde? Kje, bre? Gjera o Danovski, o gjallë, baj, pis. Aj, ne znam, ne znam, bolam. Aj, cigori, aj, raketak. Da, je, dobro vremo. Ali, po dek tita, ju, Shqiptarat e këna kanë mirë, ju, zhurma, protesta demokracija, šta je ovaj? Dobre. E këni prish, e këni prish me ka krejt, e ka pa kaka. Po se për nëmë një kojsh, ha? Ne, e ako, po se tlapa. Po në këni këmur pashaloj, ha? Ka pak, abe, e. Ele kena marë marka pak fiuve, thikës të dozirë, vamo, dozirë, vajte. E ne i mërshin, vajtoj, pasha loj ne i mërshin. Ka pas ju. A, në kene pa puta, mi pas moni farë sa braqoj si ku dhe të morën këtë punit, a. Da. Hajde, afro, po të atë ku kujtuam këtu krejt, po nga vlov jam. Kështë mësh me dole pak mas luftë, vlov jam, adin, qëtasht një të shush. Se vre, dil, hajde. A po del qani në... Ja, këtu, dil, lovi jema, dil. Dil, se së përbet. Posa lojtë të të, lovi jema. Posa familje që del me bërë. Mas njuhte, bre, zëti u rrasa.
U pëmës! A, sram të bila! A, u pëmës! Sram të bila! Pita kajko trebe, trebe jajo! Nije se desu pa në gjie se mreze! Po full palida qesh? Po dhe? A përfundoj me ikon bukur nga Armendi dhe Bitonia. Shumë i shosë se